Problemi i fëmijëve të fshatit Plani Bardh në bashkinë Klosi, që arsimohen në aneksin e shkollës nënvjeçare Bejn që ndodhet në fshatin Kloskatund, nuk ka marrë ende zgjidhje. Fëmijët vijojnë të shkojnë në këmbë në shkollë, por gjatë rrugës nacionale duke rrezikuar edhe jetën. Ditët kur mund t'i marrë ndonjë makinë rasti, fëmijët i quajnë me fat. Për problemin e tyre janë vënë në lëvizje instancat të shumta, por që nuk kanë mundur dot ta zgjidhin deri më tani. Prefekti Qarku Dibër në Xhbedin Shehu tha se nga kontaktet që ka patur ai me bashkinë Klos, kjo e fundit nuk ka mundur të gjejë një mjet transporti për t'ua vënë në dispozicion fëmijëve të fshatit Plani Bardh. Fëmijët e Planit Bardh, unë i kam bërë një kërkesë bashkisë të zgjidhë dhe kryetari i bashkisë është angazhuar. Realisht, kryetari thashë që më e dëmtuar nga situata e tërmetit ka qenë në Plani Bardh. Edhe ato kanë pas problem për të gjetë një makinë, se s'ka makinë. Nuk del kush, s'ka fugon për të bërë shërbimin. Patëm prap një problem mas tërmetit, shkolla e shkallës është dëmtuar, një shkollë vartëse, edhe kanë gjetë një makinë duke bërë kompensim se s'ka makina. Gjithsesi, unë nuk jam në dieni të dhënave të fundit, do flas me kryetarin e bashkisë edhe shqofsi të zgjidhet problemi i fëmijëve. Po bashkia zgjidhet do të fugon. Këta zgjidhet e zgjidh bashkia bashkë me zyrën arsimore kundrejt pagesës. Po 5000 nga 400 lek nuk vjen kush, s'ka dhe fugon. Po s'ka mërë e pagu bashkia, e pagu shteti, si që pagu në gjithë Republikën e Shqipëris, për çdo fëmijë si mas larkësive bë një pages. Por 5 fëmijë, ato kam pas vështizime gjithë një makinës, edhe rjetë, nuk i del rroga shoferit, është i kjo është ekonomi, edhe kam pas dhe vështizi, jo se nuk ka pas dëshirë kryetari bashkisë. Ndërkohë që institucionet përpiqen të gjejnë zgjidhje, 8 fëmijët nga kopshti deri në klasën e 5 do t'ju duhet të udhëtojnë në këmbë në temperatura të ulta të dimrit për t'u arsimuar në fshatin Kloskatund.